të zgjidhur këtë limit, duhet zëvendësojmë rënjën me tregues 6 të x-it me t. E kemi zgjedhur me tregues 6, sepse shohim që treguesat tek te limiti jon i kemi 3 dhe 2. Pra 6-ta i plot pjeston të 2 edhe 3-shin edhe 2-shin. Prandaj e bëjmë me tregues 6 zëvendësimin. Tani po ti ngrim në katror të dy anët, do të na dali rënja e x-it. Rënja e x-it baras t në katror. Jo, del t në tret. Po t'i ngrim përsëri këto të dyja në fuqi të tretë, do në fuqi të tretë do të dali rënja me tregues 3, rënja me tregues 3 e x-it baras me t katror. Atëherë, tani s'na ngelet gjë tjetër vetëm se të fillojmë nga zëvendësimet. Limiti i. Tani nuk kemi më x, po kemi c. Kur x i shkonte në 64 këtu, pra rënja me tregues 6 e 64-s është 2. Atëherë do thotë që t-ja shkon ka në 2. Atëherë e heqim numrin 64 dhe vendosim 2. Ani rënjën e x-it tam t në të tretë. T në të tretë minus 8. Rënja me tregues 3 e x-it ishte t-ja në katror. Minus 4. Baras. Tani, kjo teta është 2 fuqi 3. Pra, si që shikojmë, kemi atë formulën a në të tret minus b në të tret. Rolin a se luan tëja, rolin e b se luan 2. Edhe 4 e bëjmë 2 katror. Që të formohet e a formula a në katror minus b në katror. Baras. Limiti të së që shko në 2. I. A minus b. Që ne kemi të minus 2. Shumë zim. A katror, a janë katror, ne do thot të janë katror në rastin tonë. Plus AB, AB-ja është t her 2. Plus B në katror, B-ja në katror është 2 në katror që del 4. Edhe poshtë atë formulën që thamë, A në katror minus B në katror që del A minus B her A plus B, në rastin tonë, del T minus 2, her të plus 2. Baras, tani të minus 2 me të minus 2 thjeshtohen dhe do të na ngeli pra të në katror plus 2 të plus 4 përndi t plus 2. Tani provojmë të zëvendësojmë me t baras me 2. Lart do të kemi t në katror, do të thënë 2 në katror 4. Plus 2 herë t, 2 herë 2 do të thënë 4. Plus 4 plus
4. Për mbi t plus 2. Pra 2 plus 2, 4. Baras, akoma. 3, 4. 4 plus 4, 8, 12. Për mbi 4. Që del baras me 3. Përfundimisht. Kjo është zgjidhja.